flasni. Tjetra urdhë, duhesh me bë, duhesh mos me hangër. Kush jeni ju? Si jeni kurkushi? Pik, don. Unë e kam bë choreography, unë e kam qejf me bë choreography. Kjo Greta nuk ka ditë si me u sill, edhe tani s'do e bëj. S'du ta bëj më, s'du ta bëj. Nuk du më. Okej, tu Nuk du ta bëj sfidën, nuk du. Pra, Nuk du ta Se nuk bëj. jeni lider e Nuk du ta për me bëj, majt nuk du ta bëj, du që ta fitoj Selina. Du që ta fitoj Selina. Du që ta fitoj Selina dali sa më mirë. Nuk don me e bë. Du që dali Selina sa më mirë. Nuk don me e bë se s'ke bë asnjë gjë. Du që dali Selina sa më mirë se kam shpirtet edhe du që dali Selina. Është shpirti im edhe du që ta fitoj ajo. Dali sa më mirë. Si kërcemi na, Selina nuk fiton. So ti menon se Selina nuk është kërcitare, ka që mirë, se ti menon me bën na kërcimi. Du që të fitoj Selina. Me bën na kërcimi e fiton. Du që ta fitoj. Se shi është ajo super yll, ti nuk duhesh me pas frikë neve. Du që ta super yll, duhem është competition. Edhe unë du që ta fitoj. Sa këmcitare, sa ma mirë me qenë my competition, armiku im që është për kërcimi, aq ma mirë, aq ma fort se dhe unë e du. Dancë është në shpirt të zemër. Është talent që lindësh. Po. Edhe unë du që ta fitoj Selina. Nuk duhesh me pas frikë. Nuk duhesh me pas frikë. Du që ta fitoj Selina. Nuk duhesh me lanë sfidën.